Lojë që duhet me dy lojtarë, ta shohim se pari Sunaj është gati për këtë lojë. Gati. Sunaj Si kinez. Si kinez. Futu në garë ta shohim se Ju lutem. Çfarë do të arrijë Muhameti dhe Sunaj. Fillon, kur fillon? Sunaj. Filloj. Jo, pritni derisa po countdowni, ju njofton kur filloni. 5 4 Muhameti 3 dhe Sunaj 2 për ekipin 1 e tre personazheve. Loja starton. Ka nisur koha për ekipin e Synajt dhe Zekës. Shohim se sa topa do t'i qëllojnë. Një minutë e gjysmë i kanë këta dy garues. Deri më tani asnjëherë i sakt Synaj në tentimet e tija. Opa, edhe një. Synaj. Ndërsa ka nevojë për pak përkrahje nga publiku. Ja topi i parë. Edhe i dyti për ekipin e aktorëve. Minuta e fundit. Synaj qëllon edhe topin e tretë. Ndërkohë që është Zeka i cili është duke shërbyer. Tre topa deri tani, ja dhe topi i katërt. 40 sekonda deri në fund kanë mbetur për aktorët që të qëllojnë sa më shumë topa në shport. 4 i kanë deri tani. Duhet jenë më të saktë, sidomos Synaj që është Shtylla. Bravo. Ja topi i 5 tani. Dhe i gjashti. 20 sekondat e fundit. 6 topa deri tani për Zekën dhe Synajn, ja dhe topi 7, 15 sekondat deri në fund. 10 sekondat e fundit. Përfundon gjithçka për ekipin e aktorëve. Na ti mujna mirë. Ju komandant, zoti komandant. Sunaj, sa shënime i ka, s'kishter? Duhet t'i numërosh, nis më duket 7 janë. Derisa t'i numëroj Sunaj, 7 8 jo. Ka, si duket, Jo, ma ka shumë him janë, punë janë filmi i fundit zori, ato aksion edhe këtu shumë aksioni. Gjithsesi edhe në dy gojë të ra Sunaj vetëm për fitore. 7 topa i ka Synaj me ekipin e aktorëve. Ekipi i tre personazheve. Tani ka radhën ekipi tre autorët. Gjani dhe Ja, Tritoni, po, po, ta shohim lojën e tyre. I keni një minutë e gjysmë. Loja po fillon. Ju duhen vetëm 8 5, topa për 4, fituar. Po, 3, mundeni mundu. 2, 1. Gjatë lojës. Loja starton. Fillon edhe koha për Gjanin dhe Tritonin, shohim se sa topa do të arrijnë t'i qëllojnë në shport. Jo, jo, jo. Duhet të qëllojnë 7 apo më shumë topa në shport për ta fituar këtë sfidë dhe për t'i rrëmbyer 10 pikët e para. Kanë kaluar 20 sekonda Tritoni dhe më tej nuk e ka qëlluar asnjë top. Bravo, shketi e vjen. Po mundohet në stilin kinez Tritoni që të qëlloj. Minuta e fundit, edhe më tej asnjë top në shportën e Gjanit dhe Tritonit që i ndrojnë vendet tani. Publiku shkojë me ca për kraje për këta dy garues. T'i japim pak kurajo pasi që shporta është e zbrazët. 45 sekonda para fundit. Gjani e qëllon topin e parë. Hajde, Gabi. Edhe 6 topa tjerë, pra, Fitu krejt lojën. Ja. për të e barazuar rezultatin e Qynajt dhe Zekës, 25 sekonda deri në fund. Hajde, Gjani. A do të arrin që ta barazojnë së paku rezultatin, nuk duket kështu, jemi futur në 20 sekondat e fundit. Vetëm një top deri tani. Ja ku janë 10 sekondat e fundit. Edhe më tej vetëm një top mbetet për Gjanin dhe Tritonin. Ja dhe topi i dytë. Megjithatë pikët shkojnë te ekipi i aktorëve. E nis po vjen keq se për një ja kishëm bo 8 me 2. 7 me 2 mirë. Një ata, një edhe na. Mirë. Behia u stresav shumë, u mësu kjo me fitore, nuk po ja pranon humbjen. Nëse. Ta shohim Pak mi dhonë vazhdim. shpresë, po. Faleminderit. Vazhdojmë. Një motiv për ekipin tre personazhet. Lojën e fitoi Sunaj dhe Muhamet Zeka. Rezultati është 10 me 0, është vetëm loja e parë, kemi kohë.